por shkallëzojnë përplasjet në Athinë mes personave të plagosur, fëmijë dhe policë. Është përshkallëzuar protesta përpara parlamentit grek në Athinë, ku mijëra protestues janë mbledhur sot për të kundërshtuar marrëveshjen e Prespës për emrin e Maqedonisë. Një grup njerëzish të maskuar kanë sulmuar policinë me objekte të forta dhe tymuese. Mediat greke bëjnë me dije se si pasojë janë plagosur 15 persona, ndër të cilët 10 policë dhe një fëmijë. Mësohet se një protestues ka qelluar me thik në kokë një person tjetër, ndërkohë që të plagosurit janë dërguar në spitale. Protestuesit fillimisht kanë kërkuar të ngjisin shkallët e parlamentit dhe kjo ka sjellë përplasjen e tyre me forcat e policisë, ndërkohë që rreth 150.000 qytetarë janë ngritur në formë revolte ndaj marrëveshjes së Prespës për emrin e Maqedonisë. Qytetarët nuk janë dakord me arritjen e kësaj marrëveshje, duke argumentuar se nuk është marrë mendimi tyre dhe se shkel kushtetutën dhe sovranitetin kombëtar. Kjo protestë masive ishte paralajmëruar dhe më parë, ndërkohë që ditën e sotme protestuesit kanë pushtuar sheshin Sintagma.